Orges Shehi është zgjedhur si trajneri më i miri muajit tetor nga Oversport. Risia e platformës që ka siguruar të drejtat e transmetimit të futbollit shqiptar për 3 sezone i buzqeshi trajnerit të Tiranës, i cili ka pasur ecuri pozitive në këtë periudhë, duke marrë edhe kreun e klasifikimit. Në muajin tetor, Tirana arriti të fitonte ndaj Partizanit në një ndeshje spektakolare të luajtur në Air Albania, ku mbeti me 10 lojtarë për shumë minuta dhe trajneri pati dorë të rëndësishme në këtë rezultat. Më pas arriti të bënte detyrën edhe ndaj Kuksit me një tjetër fitore me Goliad dhe në transfertën e vështirë kundër Bylisit. Tirana gjithashtu ka arritur të marrë kreun e klasifikimit gjatë kësaj periudhe. Në muajin tetor, Bardh dhe Blut kanë arritur të shënonin 10 gola dhe të pësonin 5, duke grumbulluar në total 10 pikë. Orges Shehi është i dyti që e fiton këtë trofe pas Xhevair Kaplanit në muajin shtator. Mendoj që është një risi dhe meritoni komplimente dhe përgëzime, sepse janë gjëra ndoshta simbolike, por kanë kuptim. Megjithatë, në fund kishte edhe një batut. Shikoj, ta kthej pak kështu siç ka, unë thashë që inshallah ta marr në muajin maj, prill maj, pra që është fundi i kampionatit, që përkonde me fundin e kampionatit. Kjo do të thotë se atëherë vendoset titulli kampion dhe trajneri i Tiranës dëshiron trofeun.